Dhe diçka, kemi një koment për sanksionet që kanë vendosur Shtetet e Bashkuara ndaj ish deputetit Rakipi dhe si e shikoni ju qëndrimin e opozitës të Partisë Demokratike, e cila nuk ka folur hapur sa i takon kësaj çështjeje? Nuk kam asnjë koment për të bërë për çështjet që kanë të bëjnë me sovranitetin e vendeve tjera. Për mua është mjaft e rëndësishme të fokusohemi në respektimin e kushtetutës dhe të ligjit në vendin tonë, që të gjithë, nga presidenti i Republikës, e deri tek qytetari më i thjeshtë, sot dhe në të ardhme. Sigurisht që kjo nuk është e thjeshtë, sepse themelet e Republikës janë tronditur seriozisht, janë tronditur sepse është tronditur pluralizmi politik për shkak të problemeve me zgjedhjet në nivel qendror, me zgjedhjet apo mos zgjedhjet në nivel vendor dhe është qartë që vendi është në një lëngat të vazhdueshme të legitimitetit të institucioneve shtetërore, të institucioneve politike dhe demokratike dhe kjo pasi diskutim që zgjidhet vetëm përmes luftës dhe përpjekjeve për të garantuar votën e lirë. Votën e lirë në nivel kombëtar, votën e lirë në nivel vendor, votën e lirë brenda çdo force politike e cila kërkon të jetë e besueshme dhe të kontribuojë rivendosjes së sistemit të llogaridhënies demokratike në vend sa më parë të jetë e mundur. Vetëm kjo do të rikthej besimin e qytetarëve tek politika, do t'i përfshi ata brenda partive në proceset zgjedhore dhe do t'i bëj forcën e vërtet demokratizuese dhe imponuese në këtë vend. Eksolasheu, Euronews Albania, Zoti Meta, këtë do doni të shikonit në krye të shtetit pasi ke